fundit kohore, këtu në Prishtinë, edhe nga zyrtarët politik, por edhe nga shumë kush që e krijon opinionin publik, është se ka një momentum të ri që deri në përmbyllje ose deri në pjesën e krishtlindjes, Kosova të merr një dritje jeshile, përse e takon lëvizjes së lirë. Ka disa gjëra që e bën momentin e posaçëm në fakt dhe në këtë drejtim kanë të drejtë ata që thonë që është një momentum i ri. Është e kemi një agresion të papar, një agresion brutal për cilin kemi biseduar bashkë njëherë në studio kur filluan sulmet, domethënë në Ukrainë. Pra kemi një moment të ri. E kemi një moment shumë interesant që Gjermania dhe Franca janë shumë drejt për drejtë angazhuar në këtë proces për zgjidhjen e çështjeve kontestuese në Ballkanin Perëndimor. E kemi edhe takimet Macron Scholz me përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë. E kemi letrat që janë dërguar dhe këshilltarat që kanë ardhur. Pra e kemi edhe një propozim i cili thuhet që është sekret, por në fakt dihet se ky propozim ekziston edhe dihet shumë qartë, sepse këtë e ka thënë edhe Vučić, se çfarë kërkohet nga Kosova. Pra, është një edhe nga Serbia, në fakt më shumë se sa nga Kosova. Nuk e di për këtë e ke fjalën, për propozimin franco-gjerman eventualisht për këtë e kam fjalën. Po? Për këtë e kam fjalën. Pra, e kemi edhe këtë, e kemi edhe telefonatat e zotit Blinken me përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë. Pra, e kemi vërtet një momentum të ri. Gjermania, Franca, Bashkimi Evropian, Perëndimi nuk është interesuar të ketë vatra të reja dhe nuk do të lejoj hapjen e vatrave të reja në Ballkanin Perëndimor. Ne e dim shumë mirë se prej nga mund të burojnë këto konflikte. Dikush prej jush e tha që në vitin 2016, më duket zonja Lushak, mos gaboj, që në vitin 2016 është lëshuar shansi. Është shumë e vërtetë. Sepse, si kur në vitin 2016 realizohej pra disa nga kërkesat që janë bërë atko, edhe Kosova të përfshihej ndoshta. Por, të mos kthehemi në të kaluar, të shikojmë të ardhmen. Në interesin e Kosovës është edhe për shtetasit e vetë Kosovës, që t'i plotësoj pra këto kushte, që t'i arri që njerëzit të utojnë njerëz të sigurt, sepse ne e dimë shumë mirë që Kosova ka qenë së bashku me Belgjikën dhe Bosnjë-Hercegovinën ndër tri vendet nga të cilat kanë shkuar një numër shumë i madh i personave në zonat e konflikteve, të mos them që janë marrë me terrorizëm. Këtë e dini shumë mirë, prandaj kjo është mirë që të plotësohet edhe për vetë Kosovën. Sa i përket rezervave, unë jam shumë i bindur që as Franca më nuk është e interesuar ta bllokojë Kosovën. Është bërë për qëllime të caktuara politike ndoshta, është bërë për qëllime të brendshme si në Francë, ashtu edhe në disa vende të tjera sepse i kanë probleme të brendshme. Franca ka pasur është ndër vendet që ka pasur jashtëzakonisht shumë probleme me persona që kanë udhëtuar nga vendet e Ballkanit Perëndimor atje dhe janë marrë me vepra ilegale dhe me vepra me kriminalitet të tjerë etj. Prandaj nuk duhet shikuar vetëm bardhëze Franca po e don Serbinë apo po e don Kosovën apo si po zhvillohen gjërat. Unë besoj dhe nga Holanda për shkakun nuk jemi duke dëgjuar asnjë kritik, asnjë zë rezerve. Unë besoj shumë që Gjermania është në anën e Kosovës në këtë mes dhe do ta mbështesë kërkesën për liberalizimin e vizave dhe se me vazhdimin e këtyre procedurave do të vijë edhe deri te liberalizimi. Më fal që po e zgjati tepër, por më duket interesant të shpjegoj. Po, vetëm besoj që ka do të ketë edhe interferime në kuadër të komunikimit via Gjermani studio. Matoshi? Po, kolegu Cani, më intereson nëse mas këti grupi punus, nëse mirët vendimi për liberalizim, për liberalizimit, në këshillën e ministrave, atëherë shkon se cili shtet veç e veç, ministrat në mbranë shumë, do të thotë duhet me ose parlamentet e vendeve veç e veç bashkimit evropian duhet me thonë po. Sa i merë Kosovës ku prej vendimit pro liberalizimit deri në momentin kur unë e kushtrimit ta zëm muj me shku në aeroport na dëm jashtëore me rrëtu të ju. ju jeni të mirë se ardhët të unë gjithmonë, te kushtrimi dhe gjithë studio pa kohër problemi. Si pas logarive të procedurave, procedurat Halil mund të përfundojnë, po e them Halil sepse ne një jemi, procedurat mund të përfundojnë deri në fund të vitit. Prandaj, nuk është edhe që janë procedurat. Komisioni Europian dhe Parlamenti Europian e kanë thënë po. Tani duhet edhe Këshilli Evropian të thotë po, pra ku janë ministrat dhe me sa diun nuk ka nevojë që të miratohet në për çdo parlament pra vendimi. Nëse i thuhet kjo mund vendoset në samitin e presidentëve dhe kryeministrave të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian që bëhet në dhjetor e tim se mahat çdo 6 muaj. Prandaj
procedura mund të përfundoj. Ajo ku un kam rezerva është ajo që e tha dhe kushtrimi, që mund të ketë edhe kushtet të tjera të cilat thuhet edhe një sër çështje tjera teknike për cilat ne për momentin nuk e di. Por për këtë nuk mund të spekuloj. Procedurat mund të përfundojnë pra më shpejt se sa që ne kemi frikë. Prandaj unë besoj dhe jam i bindur që kësaj radhe vërtet me deklarimin për shembull të gatishmërisë së Kosovës dhe me fillimin e procedurave që të zbatoj këto dokumente, sepse nuk janë edhe aq tepër të komplikuara, që edhe përgjigja pozitive do të jetë nga Brukseli dhe nga Parisi në radhë të parë. Prandaj unë jam pak më optimist se gjërat do të shkojnë pak më shpejt. Okay. Ani bleja hovqin për kështë lindje, unë e kushtë do t'i vitë të ti. Otimet lejohen pas viti 3, kështë që... Okay. Cani jam duke parë tani me shumë kërshëri, sepse ne kemi një shikues shumë besnik që vjen nga diaspora dhe po i shohë edhe raportimet e diaspora today. Për gjithë këtë situatë e këtë zhvillim edhe janë shikuesi që po pyesin mundohë si vjetë, mundohë vitin e ardhshëm, eventualisht ju si pritshmëri, personalisht, do ju pyes, kur mendoni që kosovarët mund të lëvizin lirshëm pa viza? Bekim, te kushtrim po më pyet diçka që unë nuk merra në spekulime dhe nuk kam dëshirë të jap prognoza dhe parashikime. Ne kemi hapur edhe shampanja, te kemi festuar disa herë liberalizimin e vizave. Unë nuk dua të jap parashikime, por unë shpresoj shumë që deri në fund të vitit do të merret vendimi e kur do të bëhet liberalizimi tamam. A do të bëhet për shembull me fillimin e aplikimit të ETIAS, apo do të bëhet më herët, unë nuk mund ta them, por unë jam vërtet shumë optimist se kësaj radhe nuk do të lëshohet shansi që qytetarëve të Kosovës të hapet dera, sepse është vërtet një vendim tërësisht i pakuptueshëm dhe i paturpshëm tem që shtetasit e Kosovës të mbahen të mbyllur, kur dihet shumë mirë që të gjitha vendet e tjera mund të lëvizin dhe që shtetasit e këtyre vendeve të tjera nuk i kanë plotësuar asnjë kusht më shumë se sa shtetasit ose sa Kosova, për shembull. Kosova, me sa dijon zonja Lushako ose dhe Halili mund të korrigjojnë, i ka plotësuar 93 kushte, këto vendet e tjera kanë plotësuar më pak. Prandaj unë besoj shumë që shtetasit e Kosovës jo vetëm që e meritojnë, por përfundimisht duhet të ndodhë ky vendim, sepse është tërësisht i pakotur. Por më falë, parashikime nuk jap, unë nuk jam politikan për fatë mirë dhe nuk kam këtë obligim, nuk duhet të fitoj vota. Ne vetëm jemi gazetari, jemi të lirë, ta themi mendimin tonë. Dorën zemër tani, në këtë ditë sotit, zoti Cani, pak problem është këtë jepën parashikime se po ndohan videot, po këputën, pasaj po kështë për dorën në njërën ose në tjetër formë. Që më pëlqen që je i kujdes që në këtë drejtim. Gashi, derim gashi, po. Zoti Cani, po thu krisht lindjet, mujna mi prek përshëndetje edhe ty, shumë sinqerta. Ate në kuloaret në bënë Gjermani, do më po pritet që, si me thonë, a janë pritet edhe, apo, si me thonë, diskutohet në ato pjesë të juja, që qka është bo tepër, është bo tepër me këto kërkesat të shtuara, ndaj, si me thonë, a ka një disponim të tilë në qarqet të ndryshme në Gjermani, lidhur me ato që a është te kaluar më tash edhe nevoja për më u kap kret në mënyrë detale ndaj kërkesave teknike, duke